Bashkëpunimi me qeverisë shqiptare dhe se kineze do të konkretizohet me financime nga ana e qeverisë së Pekinit në disa fusha. Porti i Shëngjinit do të shndrohet në portën detare të Kinës në Brigjet e Adriatikut. Negociatat mes dy vendeve u konfirmuan nga kryeministri Edi Rama në intervistë për radion e jashtme të Kinës, ndërsa marrëveshja për portin e Shëngjinit ende po diskutohet. Kryeministri bën me dije se marrëveshja për financime nga qeveria kineze të ndërtimit të rrugës së Arbrit është drejt përfundimit. Kemi folur edhe për portin e Shëngjinit, që është një projekt madhor dhe që besojmë që ka një interes konkret dhe një interesim konkret. Jemi duke finalizuar një marrëveshje për financimin e punimeve për rrugën e Arbrit, dhe ndërkohë jemi duke diskutuar për një sër projektesh tjera. Kryeministri Edi Rama ka qeniftuar special për të mbajtur një leksion në Universitetin e Financës dhe Ekonomisë të Tianjanit, një nga 15 universitetet më të mira në Kinë. Kryeni i qeverisë prezantoi edhe disa nga reformat e ndërmarra për të nxitur zhvillimin ekonomik dhe për të përmirësuar kushtet për investitorët e huaj. Julia, our government elected in June 23rd, 2013, on the theme of Renaissance. Qeveria jone dal nga zgjedhjet e 23 qershorit 2013 me moton e rilindjes, është e vendosur të ndryshoj modelin ekonomik të vendit, që si burim kryesor të ardhurave ka pasur remitancat nga emigracioni e si sektorin më jetësor industrinë e ndërtimit. Ne përpunojmë me këmbgulje për eliminimin e disa pengesave kryesore për zhvillim të qëndrueshëm, si informaliteti dhe çështjet e pronësisë, duke u siguruar që të paktën 70% e pronarëve të tokave të zotërojnë titullin e plotë të pronësisë mbi tokën e tyre deri në fund të këtij mandati. Që prej një viti tashmë qeveria e re ka nisur të ndërtojë një raport partneriteti me komunitetin e biznesit dhe investuesit. It is since one year now that our government has started to build a relationship of partnership with business community and investors. Në përfundim të fjalimit, kryeministri u takua dhe me ekipin e basketbollit të femrave të universitetit, i cili është zgjedhur për 9 herësht kampion në Kinë.